sfida e fundit, shtet-qytet, i kemi rubrikat shtet dhe qytet në të njëjtën kategori, për shkak që këtu ne kemi shumë shpesh fëmijë të cilët janë mosha më të vogla dhe nuk e dallojnë shtetin prej shtetit, kështu që një lehtësim ja u kemi boj pranuar edhe në qoftë se shkruajnë shtet dhe në qytet. E kemi kategorinë emër, e kemi kategorinë kofsh dhe kategorinë gjëra. Aluani ndonjëherë, Rubina Aluani ndonjëherë shtet-qytet? Po, me familjarët, po më shumë vet ushtroj, nuk e di. Nuk e di, çysh kemi ajo Alerisa? Po, në luaj me shoqet ose me dy kënd që e knaqna shumë. Ka një herë edhe me familjen, me motrën. Po tash u shkuan në Amerikë. Okej. Okay. Tash smundur, po kur keni më bashku së shpejti. E sot luaj me Rubinën. Edhe po. Shikoj me Rubinën. Batonit pja kërkojmë në shkruan. Ana hap një shkruan baton për shtet qytet. M. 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 Mi amër një herë nësë. E mbarova. Bravo, bravo, bravo. So e shpejt. What? Çka? Nuk po më besu, Rubina. Po e shpejt, edhe i mendoj shpejt edhe i shkruajti shpejt. Çka ke shkruaj Risa? Unë më shkum shkruajt me Lika dhe Miza. Edhe Miza, bravo. Ka shkru? Çka ke shkruar Rubina? Te shtat apo qytet e kom shkruar Mitrovica, emër Mia, kafsh Miu, ndërsa gjëra maska. Maska, traumat e Covidit. Na doli në ndi, ndonjë herë. Risa, super loj ke bu. Sot, një duar trokitje për ti, edhe një duar trokitje për Rubinën. Bravo për dhe. Edhe një mëza e ke po që shësa ere ka fitu njëna tjetra, gjithmoni ka thonë bravo. I ka thonë bravo dhe i ka thonë urime. Dy qika për merak i kemi pojës në studio. Dhruata e fundit vjen nga Kinemaja Cineplex, një kupon ku mund të shmej muar edhe tre persona atjerë në Prishtinë ose në Prizren, mund të shikosh një film, ke një paku me kokoshka, ti dhe se cili nga një, edhe se cili keni edhe nga një shishe ujë, shoqë një pako komplete, bravo! Ju lumë të shikuesit mund të antarsoni në klubin familjar të Cineplexit dhe në antarsemi cili është papages me pajiseni me një kartel, pastaj të gjitha filmat dhe menu të ushqimore do t'i merni me zbritje. Fundi emisionit tonë shënuat në kuzhin, tek batoni për ta parë recetën, të shkojmë së bashku edhe ta shohim edhe mund ta provojmë. Pasta zakonisht ju pëlqejnë fëmijëve. Po e ngrehim pak. Të shkojmë në kuzhinë. Edhe ta prezentojmë. Është pak e djegës, që ju para lajmërojmë. Në qoftë se nuk ju pëlqen djegës, atëherë mos e provoni. A doni me provu? A doni me provu? Don, edhe që është djegës, po don, vetëm ti pyesim. Para prakisht, mund të aprovoni, diri sa batuni nga sfigon që ka nga ka përgatë. Sot këmë bëhë italian, meatballs, pasta rigatoni, që shkon me topë dhe mrej. Mishi. Topë dhe mishi, me pej mishi të blumë, bëhët me spes jalapene, spes kuq djeks, domatini, qip, prej dy lojët sosa është, sosi kuq, sosi borë. Të dy ati ki kombinu? Po, shkon edhe me pak sos hudrës. Spore e ve zina pastat rigatoni, 4-5 minuta më barët është, për më bëtë gjusë më zine, zakon është gjusë më zine, përshkak që edhe në sësë kur të janisë më zinë, pasta edhe atë që... Fëllë më zinë më shumë. Masë si ti të zina pastat, në një fërtire tjetër e qesëm sosin e kuqë, sosin e borë. E lojna më nëzëj pak bagi shumë, më nëzëj e qesëm. Jalapenët specin edhe specin e djekës. Masë të qesëm këtë dyja, qesëm edhe kipën. I përzim të gjitha bashkë? Gjitha bashkë, po spori du të më fërgu, ma spori topë dhe të mishit blumë. Tani, kejtë se cilën bashkë mi bo, në fundja qesëm pastat. I luaj me dhe aty disa minuta besë? Po, edhe një atur një minutë, pak kry, pak biber edhe kjo. Edhe është gati, lumë shëndur të baton, falimderit për recetën. Falimderit. Ju buft mirë, falimderit që sot keni orë, falimderit Delina dhe të është shikues, me të cilët takojmë së bashku të hanën, me epizodin ton të rodës, weekend këndshëm dhe mirë mbetëshi. Muzika.